E tërhoqi projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes për kufirin me malin e zi, me arsyetimin se nuk pranon konsensione në dëm të shtetit. Nuk përmendi emra se kush po e kush zonte, por me një shtator, shefi qeverisë Isa Mustafa dha vetëm një zotim. Marrëveshja nuk do të rinegociohet. Marrëveshja këtë ligjin nuk do të kupton që ne do të rishqyrtojmë, ose rinegociojmë marrëveshje. Kjo deklarat nuk ndikoj as pak të protestuesit e thirrur nga levizia vetëvendosje që ta shpallin triumfin e një beteje që ata e quanin betejë në mbrojtje të hapësirës territoriale të shtetit. Me të pushuar tensionet e polemikat, Mustafa ndërroi strategjinë. Vendosi të përmirësoj një lëshim për të cilin mori vretje nga zyrtar të lartë amerikan, por edhe evropian, atë të mos transparencës së procesit. Me një herë nisi të dalë në teren për të diskutuar me palët që mund të ofrojnë dëshmirë vijes kufitare me shtetin fqin. Jo vetëm që shkoj në Pej, por e takoj edhe në Prishtin, kryeshefin e autoritetit regulativ të komunikacionit. Tash kur ai është në SBA, në Kosovë ka mbetur mister se për cilat arsye po i zhvillon këto takime. Çka nëse dikush e bin se marrveshja e mbështetur në punën e komisionit të drejtuar nga Murat Meha nuk është e qelluar? A do të pranoj atëherë rinegocimin e saj? Cila është arsyeja që i ka ftuar liderët partijak për të debatuar atë çështje së demarkacionit nëse marrveshja do të mbetet e pa ndryshuar. Analistët nuk presin ndonjë rezultat nga takimet e ardhshme të mundshme, përderisa opozita a priori e cilëson demarkacionin me malin e zi si çështje të vdekur. Dhe derisa demarkacioni të vazhdojë të mbajë peng lëvizjen e lirë të qytetarëve, qeverisë i është ngushtuar rrethi për të funksionalizuar asociacionin e komunave me shumicë serbe. Një ekip që ka marrë përsipër të hartojë statutin e këtij asociacioni, zor se do të gjejë formulime adekuate juridike për të bërë këtë asociacion të pranueshëm në aspektin kushtetues.